Pesëvjetori i 21 janarit e gjeti parlamenti në seancë plenare. Qëngjarja do të dominonte debatin u duk shpejt, kur socialisti Erjon Braçe kërkoi impenjimin e sallës. Për çuar deri në fund, zbardhi në një çështje, e cila rëndon mbi politikën shqiptare për 5 vitesh. Vrasjen e 4 qytetarëve të pafajshëm në bulevardin dëshmor të kombit, pushkatimin pa gjyq të tyre. Qofse e keni këtë si mënyrë për sulmuar dhe njëherë aleatin tuaj, kjo është çështja juaj, por sa për drejtësinë, ne kemi shprehur qartë as i qëndrimin tonë, duhet ta thot fjalën për atë rast dhe për shumë raste të tjera. Po flasim për 4 të vrarë dhe aleati ynë nuk ka vrarë kërkënd, zotë i palove. Aleati e kuptoj se qëfar rjedhe do të nëmerë të seanca dhe e kaloj drejtimin zëvendëses Valentina Leskaj. Ju papagaj, mjera në që dilni këtu dhe derdhni lot krokodili për ata të cilë ti quhet në grupin e zjarrit, komandantin e grupit të zjarrit. E grupit që kishte armët e zjarrit në rrethin e kryeministrisë. Ju sot e keni kryetar të Partisë Socialiste. Sa për atë që that, kryetari i komandanti grupit zjarrit, kryetari Partisë Demokratike të Burrelit quhet Alfred Ahmetseni dhe ka qenë kryetari grupit zjarrit. Por sigurisht, vrasjet kanë këtë hierarki urdhrash. Urdhri është dhënë nga Sali Berisha dhe Lulzim Basha dhe është dhënë komandantit gardës Ndreja Prendi. Po si kujtoni ju se ne mund të harrojmë që në vend të hekuran detës mund të ishte njëri prej nesh. Kur vuri re se impenjimi parlamentar që kërkoi nuk shkonte më tutje se fjalët që mbushën orët e debatit, Erjon Braçe propozoi një minutë heshtje. Pas heshtjes, tonet u ngritën përsëri. Bujar Nishanin e vuren kryet KLD-s për të mruar ata gjyqtarë që kanë marrë këto vendime të turpshme, që vrasjen me dashje në lartësinë e trupit të katër qytetarëve të pafajshëm mes bulevardit, jemrove po prapti. Të gjitha trupat gjykues janë marrë me këtë çështje. I ke mruar eksaktësisht. Të gjithë trupin e gjykatës lartë, që ka 3 vjetë që nuk merret me këtë dosje, e ke mruar ti. Pushtet me dhunë nuk ka. Pushtet me dhunë nuk mund të merret. Nuk e mort me dhunë. E mort duke ftu që gjithë qelpsira të bashkohemi për të rëzu Sali Berishën. Pse ka ikë sot, kryeministri juaj? Pse zhduk sot, kryeministri juaj? Në fakt ka ikë edhe kryetari i parlamentit. Nëse Josefina Topalli nënvizoi mungesën e dy krerëve të mazhurancës në sallë, Demokrati Patozi theksoi se debatit i mungonte edhe diçka tjetër. Morali juaj dhe morali i këtij debati është mbyllur një herë për gjithmonë ditën e 1 prillit kur ju firmosët koalicionin e turpit. Pra ky debat nuk mund të ekzistojë.